Trektura në transmetim direkt, kanë kaluar pak minuta nga ora 8:30, kur ne nisim zakonisht edhe pjesën e intervistës programit mëngjesëm, programit Dita Jon, këtu në dy CNN, një program i cili ju se lajmet më të fundit të aktualitetit, ftuarit që lidhen me aktualitetin, por edhe personazhe të tjerë, sikur se shef Fundim Gjepali, i cili është një sukses, një shef suksesi, që suksesin e ka sjell edhe në eksperiencën e tij pra në Shqipëri, nga Roma, në Shqipëri, këto janë dy ato destinacionet e tij. Rom, Tiran, si e ndan ai këtë gjithë angazhimin e Romës dhe Tiranës. Ishim duke komunikuar vetëm pak më parë me të në Skype, në disa po bëshim gati për në transmetim. Mirëmëngjes, Fundim. Mirëmëngjes, Olona, mirëmëngjes, Drini, faleminderit. Mirëmëngjes, mirë se na bashkove sot në emision. Atëre, je në Romë aty duke u marrë me restorantin tënd atje apo jo? Kështu që je në punë sipër, le ta themi. Absolutisht që po. Toj shpesh Tiranë, Romë, tashmë bëhet si linjë autobusi, po edhe shumë pak kohë. Tani nuk e din njerëzit nëse janë në Romë apo janë në Tiranë. Kur vin për shkak këtu tek restorantet në Tiranë, thon shefi është këtu apo është në Romë. Kur shkon atje thon është në Tiranë apo Romë. Tani si t'ia bën? Tashmë shefi si shumë shef atje në Gurbo, tani është koncepti i shefit dhe me majtë cilësinë, me formuar stafin dhe me sjell gjithmonë një frymë të ri. Por e rëndësishme është që të hahet mirë, sepse shefi për këtë gjë punon, që t'i presim njerëzit mirë, t'i shërbejmë mirë dhe të përjetojnë një eksperiencë në vendet që unë kam krijuar. Unë kam një kureshtje. Kur thon shefi për shumë, është shefi aty. A shefi aty? Kemi në Shqipërinë, kemi një mbas është dhe jashtë, ti mund të ndihmosh për këtë. Pse e bën klientët të gjithë? Duan të kryejnë një lidhje personale me shefin, kërkojnë një garanci që shefi do t'ju shërbejë më mirë. Ti nga eksperjenca, si e ke, domethënë, pse është kjo shprehje? Është botërore kjo shprehje, a kupton? Ta përshëndet shefin, është shefi. Po unë besoj për shefin, edhe po kujdes edhe akoma më shumë kur nuk është, sepse mos më bërë figurë të keqe dhe domethënë kërkimi tek stafi është maksimum dhe kur nuk je. Por është tendencë, është modë, është fashion, ta njohim për të krijuar një uri. Unë jam njëri shumë social nga kjo pjesë dhe personat me dhe personalisht nga përnotimet, si shkoj, si e kalua, si me kërmar një feedback, dhe me korrigju, me përmirësuar aty ku mund kemi bërë në i gabim. Nuk është e letë, sepse ka njerëz që nuk e dalin me umarë me një restorant, me tre, por kjo është pasioni që e man të kultivuar çdo ditë këtë punë kaq të madhe. Modeli i agroturizmit duket se të paktën këto vitet e fundit po përhapet shumë në Shqipëri dhe kjo është një gjë shumë e bukur në fakt sepse ti shikon që ngrëshetohet pak jo vetëm ajo dashuria për tokën, për gjithçka që ajo prodhon, por edhe mikpritja jonë, edhe mënyra se si ne i servirim gjithçka pastaj është një paketë e plotë e bukur ajo. Të pëlqen kjo punë dhe pse pikërisht agroturizmi? Pse ke zgjedhur pikërisht atë? Absolutisht. Unë kam thirrur agriturizmin përveç restoranteve që e bëj deri ku kam filluar të bëj këtë punë, sepse në vendin ku është agriturizmi kanë trojet e familjes time dhe dikur gjithë. Po, shohim një foto, pra është një histori gjashtë brezash apo jo, ha? Dhe unë kam qenë gjithmonë i lidhur me atë vend dhe doja ta zhvilloja të leje edhe unë një shenjë. Vetëm gjë që ishte nuk ishte fermë bujqësore pa shërbime, duke pas fatin që unë jam merë me shërbimet, e lidha fermën e bujqësore të babaj tim, e lidha me gastronomin dhe bujtinën, dhe rezultati ishte në kohë rekordës kemi arritë që të flitet në... Ku ka qenë ferma bujësore e babajt, Fundim? Po, Drini? Ferma e babajt, ku ka qenë? Po, aty. Aty ka qenë, aty, do më thënë, atë zonë, atë zë në Gjepale, pra le temi, a? Aty ku është edhe sot agroturizmi. Po, lidhja jote në fakt me gatimin si nisi, për ata që mund të kenë humbur këtë detaj, si fillove të zhvillosh këtë pasionin tënd për gatimin? Në fillim, kur kemi ardhur në Itali, në fillim ka qenë
për të gjetur një punë, si të gjithë emigrantët ekonomik që kanë ardhur në Itali dhe pa aty, duke qenë nims në kuzhinë, duke ndihmuar me tek magazina fillova duke afruar kuzhinës. Aty shefi që ishte në atë kohë pa manualitetin tim në punë, më afroi në kuzhinë nga ajo ditë nuk dola më. Dhe pastaj duke perfeksionuar, duke studiuar, duke u formuar në vende të ndryshme, derisa që 25 vjetë të bërë ashe në kuzhinë. Duke qenë se ti i ke dy destinacione, Tiranën dhe Italinë, pra punon, si thua, një restorant, po themi, në Itali dhe një, ose disa, edhe në Tiranë. Tani, ti kur vjen në Shqipëri, sjell diçka nga kuzhina italiane dhe kur shkon në Itali, fut diçka nga kuzhina shqiptare, apo jo? Atëherë, unë të tre lokalet që kam si agriturizmi, Padami dhe Tiko Arko në Rom, janë të tre formule të ndryshme, sepse duhet të jenë të ndryshme, sepse ndryshe hyjnë në konflikt me njëri tjetrin. Padami është një restorant metropoli ku frekuentohet nga jeta e përditshme e Tiranës, darka zyrtare, njerëzit që do të ka një, të konsumojnë një darkë elegante. Agriturizmi është një kuzhinë më popullore dhe unë e dua këtu, me kuzhinën e gjysës, pa komplikacione të thjeshta për të ngrënë, por cilësia ekstremisht e lartë. Edhe ne kemi pas faktin që fshati shqiptar gjithë këto vite ka qenë i braktisur, duket se di që nuk e kanë prishur. E vetme gjë që se me ndërtimet dhe përfundimisht aty kishte ke shumë hapësirë për të bërë gjëra, po dhe si të themë, historia nuk blehet me lekë, ne duhet kohën e vetë për që të shkojmë në ato nivele europiane si që duhet. Unë do doja kompromisin tënd dhe të gjitha turisht në ndjekin të bëjmë një përkufizim se çfarë quajmë agroturizm. Se kam përshtypjen, kemi humbur pak në për ato kanalet e rrugëve që na çojnë drejt agroturizmi. Tani, në Shqipëri, ideja agroturizmi të është që ti shkon dhe ha në fshat. Pra, ha në fshat, ha prodhime kryesisht populore për fshatin, të gjysëm të përpunuara. Por në fakt, çfarë është agroturizmi? Agroturizmi do të thotë që produktet e zonës, e territoris ku zhvillohet ferma agrituriste, ku është bujtina, të kujtohet të kultivohet një pjesë dërmuese tjetë prodhimi i jotë dhe pjesa tjetër nga fshatarët e zonës, sepse kjo është një mënyrë edhe për të stimuluar bujësin në zonës. Ne aktualisht ferma jonë ka 10 hektarë të punuara, me kulturët të ndryshme bujësore, dhe kjo është një pun e disa brezave, dhe unë e kam kultivuar dhe e kam modernizuar, po vërësisht këto gjithë emërtimet agriturizm, ne jemi agriturizm që pali është një agriturizm i certifikuar nga të paret, që janë certifikuar nga Ministria e Bujqësis, sepse kemi standartet, kemi kriteret që mund t'jemi i til, por gjithë të agriturizm që hapën, pa vërësisht mundësive që ato nuk kanë për të pas kriteret, toka, të punimet, besoj që kjo do të bëjë zgjedhjen klienti me ndarë që është agriturizm dhe kush nuk është. Për momentin nuk është, nuk ka një ligj të tillë që mund të ndaloj emërtimin agriturizm dhe të njerëzit të jemi një tregti të lirë mund të vendosin emrat. Fatmirësisht ka disa syresh në Shqipëri, si puna e asaj ku dhe ti ke dhënë kontributin tënd, mund të themi që shpesher bëhet edhe një lloj zgjedhje pak e vështirë në fundjavë se ku të shkosh, fatmirësisht gjithmonë, sepse janë vërtet vende shumë të bukura, si disa oaze të vegjël që ti shkëputesh nga zhurma e kryeqytetit, ke mundësi të hash mirë, po edhe të shijosh natyrën, të jesh me familjen. Soj, më shumë bëhet dhe ka më mirë për fshatin shqiptar, sepse duke pas parasysh që bos brazën qytet, imagjino fshatin që bos brazën komplet. Dhe zhvillimi i hapja e agriturizmit do ndihmoj shumë për mos shpopullimin e popullsisë. Dhe unë si jam i shqetësuar fare nga hapja e agriturizmit në masë, siç është moda në këtë moment, sepse është puna, mikpritja, çfarë ofron që do të bëj atë Mirë, nëse kjo nuk është një shqetësim, ka diçka që të shqetësonë në këtë industri, kjo është industri shumë e madhe, që po zhvillohet, stafet shpesher janë problematike, prurit e reja, të rinë që duan të integrohen në këtë industri, ka diçka që të shqetësonë nga eksperienca jote?
një kështu mentalitet e çik kapitalist me atë gjë dhe nuk e kam frikë sepse objektivi është kjo është një koncept që mund të ofrojë një tarme, klas një tarme ekonomike për punëtorët që jetojnë. Nëse ti bën një politikë personale që punëtorët të jenë për mbijetesë, atëherë problemet të kesh për përjetësisht. Unë kam si mbijetesë që ta shpërndajë mirëqenien dhe kjo më ka bërë në karrierën time profesionale që figurat kryesore që më ndjekin mua thush gati për jetë shumë gjatë. Në Tiranë kemi figura që më ndjekin nga dita e parë që kemi hapur Adamin dhe nuk kanë ikur, duke pas gjithë situatën që farnodhë në përbota, se nuk është vetëm problem shqiptar kjo e stafit. Me gjithë që të dhe përbota. Fundim të pysim pak edhe për këtë, se ti punon edhe në Itali, edhe atje restoranta. Mund të thuash atje, është e njëta gjë, pra vuani edhe atje për gjetur njerëz. Identik është situata, po shkosh në çdo restorant italian, kolegësh, ose edhe në vendet e tjera europiane, po të njëjtat histori. Kjo është një epokë ku punëtorët po largohen nga fusha e restoracionit hotelierisë, sepse pas pandemisë, kur kanë mbetë shumë njerëz nga pa punë dhe nuk kanë qenë të mbrojtur nga sistemet, dhe larguar. Unë me statistiket që kam, shkollat e hotelierit turizëm kanë ulë ndjeshëm regjistrimin e të rinjve në shkollat e hotelierit turizëm, klasim në përbotë, por si që edhe në Shqipëri. Dhe po mbaron kjo trendi, ke kemi harruar i diçka, sepse kuzhina nuk është ajo vetëm ajo fashion, ajo e shefit që dhe në televizor të tregon. Kuzhina e barës në menjer, para disa ditësh, një klient më tha, e dije që ishe në menjer, për kisha fjallin për në kuzhinë, dhe është një punë goxha e loshme, nuk është punë vetëm i veshë dhe gjeketën e barës, dhe mbaron aty. Është një punë e lodhshme dhe jo shumë njerëz nuk e përballojnë dot siksi psikologjikisht dhe fizikisht. Dhe kjo ka bërë që shumë njerëz dhe të largohen nga ky zanat. Po kështu thash më parë, kjo është duhet të krosh një koncept që të kesh mundësi me ofruar një tarmë ekonomike, sepse është e çuditshme që njerëzit thonë nuk është e lidhur me këtë, po pjesa ekonomike është shumë e rëndësishme. Atëherë që po edhe një nga arsyet që largohen të rinjtë është edhe pikërisht edhe kjo, kështu që është mirë kur në Shqipëri, në Shqipëri nuk shkojmë që të jemi me standardet europiane me rrogat, kjo do jetë katastrofë gjithmonë me qenë. Po besoj që shumë shpejt do arrihet në ato nivele. Ke një koment për këtë shprehje e famshme, pun ka po s'ka profesionist? Jo, ajo është fjalë që e ka qenë shumë mirë kur ministri, dhe po besoj që Shqipëria po t'i kërkosh ka me të vërtet talente të mrekullueshme. Dhe unë kam pasur gjithmonë besim ke të rinjtë shqiptarë dhe i kam dhënë një ndihmë, po dhe më kanë shpërblyer. Dhe unë shpirtërisht akoma e kam atë forcën e madhe për të investuar tek të rinjt, edhe mundohem me nuhat ata që mund do të kanë në të ardhme në Shqipëri, sesa me kthyer restorantin e autoshkollë mi bë gati për Gjermaninë dhe për vendet perëndimore. Po mundohem me nuhat ata që e kanë ndarë mendjen me jetuar në Shqipëri. Edhe për t'i patur afër. Mirë, fundi, e ke bërë menyn për sot apo jo? Çfarë do gatuash sot? Andaj nga ty. Menyn e kemi sezonale, dhe po kemi goxha evente verore, edhe në Panam, edhe tek agroturizmi, dhe jemi një kohë këshu në sezon të plotë. Pesa është tani ditë të janë shumë të gjata. Hyrët në pjesë dhe ditët në nga kushina në natë të bëmë. Aty të agroturizmi jo të bëndë, jo juaj bëndë dhe dasma të famshme, këshu që. Po, qëpar nuk bëhet, nejse. Gjithësësi. Për të bërë datë, në shqiptarë të shme shkonë dhe Toskana, në e kemi si edhe të koncept të këtu afo që mos të... Po, fix, pa më. Mirë, fundim, në vërtet, falenderojmë që gjithë e kohë, dim që je shumë i zënë, por gjithë e si e vlerësojmë shumë që këtë mëgjes e njësëm bashkë. Sukcese në programin të ujtë në rrëshë. Falenderit, fundim, i të mbarë. Falenderit që fundim që parit, bëm disa krasime, pra, mbi situatën e agroturizmi në Shqipëri, disa bizneset tjera ku jep kontributin e ti shef fundim që palit e ka Antiko Darko në Romë, por edhe në restorante tjera në Tiranë.